Autobusët me lojtare tifoz të Crvena Zvezdës arritën në Jarinë. Përkrasjet e ekipit nga Serbia po bën gati të bëjnë atmosferë në veri të Kosovës në ndeshjen e parapar me ekipin ilegal Trepça. Por festa nuk do të kaloj kufirin e as futbolistët nuk lejohen të hyjnë këndej. Bile, një polic kosovar nuk e pa të udhës as të zgjas dorën. Kështu, autoritetet kosovare po zbatojnë një urdhër të Federatës Vendore të Futbollit, anëse ditë më parë shtëpia botërore këtij sporti FIFA sugjeroi të lejohet ndeshja vlefshme për Kupën e Serbisë. Kjo këmbgulësi e FFK-s u kritikua nga drejtori teknik i Zvezdës, Zvedan Terzić. Më vjen keq që popullit nuk ju lejuat të shohë një ngjarje sportive. Institucionet kosovare edhe njëherë treguan se çfarëdo që bëjnë është një gënjeshtër, pavarësisht se deklarohen se sporti dhe futbolli nuk duhet të ketë kufi, dhe kjo është një nga arsyet pse kanë kërkuar ta ndërsojnë FIFA dhe UEFA. Por drejtori teknik i Trepçës paralajmëron se kjo ndeshje do të luhet patjetër. Që nga shorti ne kemi pas frikë se nuk do të zhvillohet ndeshja, por kemi qenë shumë optimist deri sot në orën 10 se ndeshja do të zhvillohet. Ne jemi përgatitur për ndeshje. Mendoj se ndeshjen do ta zhvillojmë në Stara Pazova ose Beograd. Ne do të luajmë futboll, ata le ta bëjmë punën e tyre. Çfarë të bëjmë? Këto gjëra nuk varen nga ne, pasi që politika po përzihet në sport që nuk është mirë. Serbia ende vazhdon ta financojë një ligë paralele në veri të Kosovës, anëse Kosova është antare barabart me të në FIFA dhe UEFA. Let's go.